حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فالدريمي تقون الله ذو الجلال تلنك بوبرياتين وتتلتون لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلوات ذا سلامت يان بمحمد صلى الله عليه وسلم اتلي كافاش دو كتفيال pejgamber pas pejgamberit tek terti sa ka arte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këto salavate dhe selame qofshin mbi familjen e tina të pastërt, mbi shokët e tina të rima dhe besnik të cilët na i kanë përcjell këtë besim tek terti në ditën e sodit. Sot vëllezër po dojna me bisedu për një çështje e cila është shumë me rëndësi në mesin ton, çka shpesh herë po na hin disa fitne, disa dyshime, disa mendime të cilat fitne dhe dyshime dhe mendime nuk kanë të bëjnë me adhurimin islam. Allahu dhul gjelal për ju drejtohet muslimanëve dhe për thot ja e juhen nas, ja e juhen ledhina amenu, o ju të cilat i keni zonë besë Allahu dhul gjelal, adhurone Allahun i cili është zoti juaj edhe zot i atinve shka akonë për para juve. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم إتلي يكا كريو يوفا إذا يكا كريو أتا پرپارا يوفا پس لأي چكا بثت بثت چاي زوت إتلي چيلين يفكا بون بلوي درسا توكن يفكا بون شترات چاي زوت إتلي يوچون يوفا شي e në përmjet që atina shivit, Allahu dhul gjelal, ju nëzer juve qka, shumë ushqime të cilat na i hajna, për me me gjallë. Kjo thirje e madhe, Allahu dhul gjelal në Kur'an, është thirje e kejtve pejgamberve, duke unis, prej të Ademi alaihi salam, e tek tërtit e Muhamedi, sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka nis madhi bën xhebelin me shku në Yemen, ja ka lënë disa porosi. Atë porosinë e parë që i ka thonë o muad, ti e të shku në Yemen, ndërsa banorët e Yemenit janë kryçali. Sikur këshitë tonë na që i kemi kryçali, edhe Yemenlit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ko kanë konë kryçali. E masane i thot, e me i thot muadhit senin e parë qka kimi thirën poplin e Yemenit ashka fjala la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, dhe thot me zonë bes Allahun dhul gjelal. E nëse ata nënçtrohën ti në këtë bindje, atëherë mund është mi u folti për namazë, atëherë mund është mi u folti për zeqat, atëherë mund është mi u folti për Ramazan, atëherë mund është mi u folti për haqë edhe për gjona tjera. Ama puna e parë, ashtë Allahin me njoftë. Pse po e thamë këtë punë? Po e thamë se e ka përcim vitin e ri, e shumë për gjematlive, u interesoj që në hoqbe, i kina bëna do kujshie, i kina do shoke, i kina do bashkëpuntore, i kina qështu jeta neve për na lidhë me to, e na kur kina festa e bajrama të gjithë mund na urojnë, e na qëshmi avë uru atinve, e shka mi u thonë atinve. Ha? A kini pasë të problema, mesi e guri e kini pasë, mas i mumë ka nartë mesajë, a sreshna në vëgëdhina e për hajrë vitiri,
me siguri edhe juve ka arse që si të shoshnijen atë jetuna. Nuk ka problemi të vitiri. Problemi është maj madhë se vitiri. Problemi është Allahu. Që atë janë problemi? Është besimi. E kur dikujnë a rrinë mi a kalëzhu besimin, masën e ato punë qera letja. Pra të rësye për nga mere sallallahu aleyhi ve sellem, që atë shumë rëndësit madhe, që ka i ka kushtu këti besimit, që ka seni i parë, që a kina me dhonë gjevabë, kur dalim për para madhinë, sallallahu dhu gjelal, ka thonë, lekinu me utakum, la ilahe illallah. Kur ti vjen dikujna emaneti për me dhonë, para se me dhonë emanetin, shtrinjët gjithratë, edhe na po e shofë më që i kësë ka largë. E për thotë për Amir sallallahu aleyhi ve sellem, për kujtojnë janë këtina që ka pëdon me dhonë emanetin, shahadetin. E pas më na për obligim që kur të hina nodën e qatina që ka të dhonë emanet, në veti me thonë, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. E ajnë anin neve. E kur në anin neve duke i thonë na kësë shahadet, edhe ajnë nësënë në shoshnohët neve. Bashk me mësu do thot edhe ata shka të dhonën emanetin qysh, me mësu së kur shka e mësojnë atë fëmijën e vogël, hajde thuj që ta e baba, a e baba, hajde thuj nona, nona, e nama se kënaq me knejt, gëzomi, e elhamdullah, qire e ka mësu sot një laf. E halama te për du të më kënaq edhe më gëzue, kur një vlavin ton e për cëllëmi piksaj dunjoje me shahadet. Kjo është breng e pejgamberve. Dert i pejgamberëve, kur i ka ardhur vdekja e Jakubit alayhi salam, i ka mbledh gjemt e vet dhe i ka thonë: "Ma ta'budune min ba'di?" Çka keni me adhuruju mas vdekjes time? Ai shpjegoi gojë për vetvetin e vet, se i siguruam, po çdaj ti siguroj edhe gjemt ti siguroj. Takshiri ju, mas i shkoj unë, ju çfarë ibadeti keni me bën? Çka i than: "Na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika." Thot kena me adhuru Zotin tënë edhe Zotin e babalarve tu, si Jakubi pejgamber mas pejgamberi. Ha, do thot çaj dert madh, shpirt po jep, ndërsa shpirt me dhon, thot hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është maran sesa 100 herë me shpatë me ta mësue, ndërsa kipe ka dert e thot o bitemi mas vdekjes teme ju çka keni me adhuru. Adhurimi o vëllezër që e bindja shka është në zemrën tone, për cilën ti ki me dhonë përgjithsi, për të cilën ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imani shka është, imani është, qka me urejten, me ujujten, zjarë. A i ke po dikush, pak mi a kolë një qibrit, fak e hek dorën, pak mi a afru dhe një sendë nëzet, minëherë, op, largohet, pëse se s'ka qef me ujeg, zotin arujt me bom, me dasht me gjujt dikun në zarë, më nohë është apëton me fluturu veç, mës me hien zjarë. E thot imani qysh ashtë me urejt, me u këthin kufër, sikur shka urejn dikush me u gjujtën në zjarë. E kufëri, ka dhe një herë për nga ka përcen, pa mos e vrejt nga hiq, pa mos e hetu nga hiq. E qysh a behoq kjo? Po let ashtë. A i ke po dikush kur ka një zore dhe një halë dhe një dertë. Minë herë ta ka dhënë se sa i ka besimin. Hej, në halë be jam, në zore jam, a banë be me mni mua, pëtën, pa shafmitë, ta di se nuk të rathëj. Ki zotë nuk e pas ka allojnë. Ki mas shumë ti dunjo fëmit për deshka. Ajë qetri, pasha musafin. Ki zotë nuk e pas ka allojnë, e pas ka musafin, edhe pse musafin është fjallë e Allahu dhe gjithani. Dikush qetër, e i pasha haqëllëkin që ka këmë shku në haqë. Ki dhe thotë se enin ma kryesor për logaritka haqëllëkin. Po haqëllëkin për ka bëhët, për Allahum. Ajë qetri qka? O pasha besën. Besën e pas ka kryesor, po besa ne mund kujna bëhët, bëhët ne mund Allahu dhu gjelar. E dikush, loj, loj beje, pasha bukën e pasha kuronin e pasha loj, loj beje. Ja, ja, ovdhezën. Beja është pjesë e besimit. Kur dush me bo beje, du të me thonë pasha Allahum. Se që ta ti e ke zonë besë, ne mund qatina dhe mo, vënohët ka pak. E ndërsa ketë këto beje të qera, janë sene shka na i luhatin besimin tonë. Dhe thot, mini herë njeri, kur bjenë zorë, ta kalëzën se ku koka i lidhë, e qaj shka është i lidhë, me danisen tjetër përvesë sa Allahut, do të një pikpytjet ma dhe, me avnu këtina se besimi tina, dhe thot, koka i dyshimta për i luhatë.
Po halo pak ma shumë se kjo. Çka është? Në kërje, për marak, tu vozit, tu hec, gjëbërt një macë dul për para. Sa pi muslimanve i kum vrejt edhe i kum po, nalën, nalën, shka u babe, për maca ka përtej. E si të ka përtej në maca, shka bëhot? Shka bëhot, ovlez? A bëhot da një sen si të ka përtej në maca për para kjerita? Dikush e ka bindje në krije në vete, se si të ka përtej në maca, për qatë punë që ka anis, nuk ka më bo mirë. A maca për di ka ardhëmërijën tona? A maca për di ka përcaktimin tona? A maca për di ka të bon ti mira, për të bon ti keqa? Jo, vallohi. Allohi është ai cili ka shkrujt ketë këtë gjona. A të bon mira, a të bon ti e keq. A ma qesa e kemi na besimin. Te një mac e kemi besimin. E pak ma shumë se macat, Zotin arruj sidomos gratët tona, Allohi i drejtoft, shka shumë kanë bashkëpunim, shka shumë kanë bashkëpunim me teli qfarë se hirbaze e me teli qfarë se hirbazi edhe nuk ka shpi e jonja e muslimanit e cila ashtë e pastërt e mos me pasën ta dani hajmali, a dani zhiv, a dani pen, a dani konop, a dani sehire, a dani dreq, Allahin arujt. O vlezen, kjo a pun besimi, ashtë pun e lidhë me Allahu ndul gjelal. Allahu është ai i cili t'i jep mirat, edhe Allahu është ai i cili t'i bjen të lashet. Kur ka shpjegu për punën e besimit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, eshaddu nasi ibtilaen el enbiya, thumma amthal fa amthal. Mas shumë t'i kanë, shka kanë musprovu, në këtë dunjo kush janë? Pejgambert. Mas pejgamberve vinë që ata shka e përngojnë, pejgamberve mas shumë ti. Dhe thot burat e mirë, për që ta asë prova, për me të pa ti Allahu dhul gjelal, apo duran, asë po duran. Për me të pa Allahu dhul gjelal, apo di me thonë ti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Për me të pa ti Allahu dhul gjelal, apo din ti me dhonë, asë po din me dhonë. Po për me të pa Allahu dhul gjelal, ti apo din me falenderu Allahu dhul gjelal, apo nuk po din me falenderu. Shembëltyr Allahu dhul gjelal ka qu për nga mërtë, ndërtoj Jupin alaihi selam. Shka e ka morë tana, me evlade, me pasunie, me shnete, me kaket, kur i ka ardhë mo, krimi të goja me hangër krimi, ka thonë, o zot, mos ma merë gjuhën, jo që po më dhimët, po si të ma marë gjuhën, mas në qysh me të falenderu ti, smuj me të falenderu, që që farë besimi, ha? Nuk pe ka dertë gjuhën, për pe ka dertë që si t'ja morë edhe gjuhën, atër qysh me falenderu, Allahun dhe gjilar, ndërsa neve, nise një vogël me bomën andodh, mini herë të sehirbazi. Hajta shina kushim ka bon sehire. Një problem me bon me ndodhen, po vallohi filoni ma ka dert. E mase në hinë përqarja në për familje tona, sa që nuk fol vla me vla, nuk fol motër me motër, e mos folmi ma për konatat. Ato janë hasmit matë mëjtë në dunjash ka egzistojnë me zveti. O lezen, edhe kjo janë besim. Qështje e besimit që ka për fatë keq, gjindit në për familje tona, a nuk pëdina që shme shnosh, a shnoshja ashtë të fjallë të Allahut edhe të fjallë të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Ibrahimi aleyhi sallam, komplet një pejgamber i madhë, ha, që edhe salavatit kër i kënojnë, a shka thojna, Allahume salli ala Muhammedin wa ala Muhammed, kema, sallajta ala Ibrahim, o Zot, që është pëtim edhe rahmet për Muhammedin aleyhi sallam, së kushka ke që është pëtim edhe rahmet për ka, për Ibrahimin alayhi salam. Do thot lutmi na për pejgamberin ton, për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, më kon rahmeti dhe shpëtimi, sikur çka ka qenë për Ibrahimin alayhi salam. Ndërsa ai çka ka thon? Ka thon kul. Thuj in hayati wa mamati. Thuj jeta ime, edhe vdekja ime. Wa nusuki, edhe kurbani jam. Kul in hayati wa mamati wa nusuki. Të gjitha këto janë për ka, për Allahun dhul gjelal. Të thot me jetë, me vdekje, me namaz, me kurban, me këtë punë, i ka bon për Allahun dhul gjelal. Ama na, kur ta puna të kurbani, kur presmi kurban, veç kur e shof bizorin. O, vallo, jam kon të bon një sudar të madhe, shqyqera Allahim kur ta lisi, hoqë be ta pres një kurban. Ma një be prej e 100 kurbana, po këtën. Po jo pizorit, po pi qefit, edhe kur të prejsh kurban, me prej nemën të Allahun dhul gjelal. E dikush janë njësë me ndrejtë shpi, ha, nuk ndrejtë shpija gjdoherë. Gjakovartë ka thonë, qaj shka e ndrejtë një shpi mas 40 vjetëve a burë.
Do thotë ka llogaritën burr, çaj ka ka mri 40 vjet edhe ka ndreshën shtëpinë. Ja atëherë shka, hajde ta presna një kurban. Po këtë kurbanin për çka po e pret? Ha? Do thotë edhe hajvani si hajvan, çka Allahu dhu xhelale ka kriju, nuk i drejt mi avnu thikën fit përveç se me fjalën bismillah në emën të Allahu dhu xhelal. Ha? Do thotë edhe hajvanin kur ta presh, pa marr parasysh se për çka pritet, a është kurbani bajramit, a është kurbani fëmijës, a është kurban për danisen tjetër, do është me prej në emën të Allahut, e jo në emën të frigës, e jo në emën të mytit, se ta pres një kurban e ka me kapërci në provim, e jo në emën të ndreshën e ta pres një kurban e më shkon mu marë, jo, jo, marë e prap ti ka caktu kush Allahut dhul gjelal. Këtë bindje du të me pas njeri unë zemrën e vete, që Allahu është ai i cili na ka kriju, edhe hala para me na qitë në dunjo, ne ka përcaktu e qka, përcaktimin ton, kaderin ton, edhe një api i kushteve të besimit ton, ashtë me besu në përcaktimin e Allahu dhul gjelal. Pra ta syje njëherë kërë pas kanë thirën Ebu Hanifën, Ebu Hanifën me kontaktu me do njerëz të cilët nuk kanë fe, nuk kanë besim, nuk ju pas ka thonë Allahu a qështu, a se a qështu. Ka thonë në ju, a i bani plan punë të ju aja, ka thonë po i bojna. Edhe ke po mas shumë t'i shka bojnë plan, pa besim t'artë. E bojnë plan një vjetë për para, dy vjetë për para, tre vjetë për para. Shtaj gurbeqartë këtu i kimin, edhe ku të bojnë të muhabet, e fabrika jonë, tre vjetë për para e ka përcaktu si shka ka me punu. A i qetri, fabrika jonë e ka bojnë qështu planin, a i qetri ketë me plan, kur gjonë nuk atë të pa plan. E, Ebu Hanife, shka ka thonë? Ka thonë, në gjithmonë po i bajnë plan dosene, ama dikush po ma prish mu planin. Unë e pebaj plan, ama dikush për ma prish planin. E qaj shka për ma prish planin, kush ashtë nuk e di. Ju kalzomni se kush ashtë. Dhe thot, ti e ban një plan, e Allah e ban një plan tjetër. E masa e plan jo, a ka me shku qashtu që ishta ka përcaktua Allahu apo jo, a jo më varët prej Allahu dhul gjelal. Se dikush e ka bo plan, ketë punon sen, ketë nuk ju shqitet. Kur nuk ju shqitet, ju prishet planin. A qetëre e ka bo plan, po i delë rota, së mërin të veni vetë. A i qetëre ka bo plan, po së muhët, nuk realizohet. Ashtu që ato planat që ka ne i bojna, vullin për fundimtare, kush jep? Jep, Allahu ati ne i kush mi falë. Për ata syje, ne du të me thonë, o Zotë, unë e përbajnë planet për munona, ama ndurë tane ashtë kjo punë. Ti e dinë masëni, ashtë hajra për nuk ashtë hajra. Për ata syje, o lezen, që puna e besimit ashtë strikt e lidhë me Allahun dhul gjelal. Çdo punë kur e bojna, duhet me mbështetje Allahu dhul gjelal. Edhe me lutën ata dhe me thonë, o Zot, nëse ashtë kherë kjo punë, na i banë nasip. Po nëse nuk ashtë kherë, mos na i banë nasip, se aje din mas mirti se ku ashtë kherë, edhe ku ashtë dobija e muslimanit. Janë edhe shumë, shumë probleme tjera, të cilat na po i shofmi në shoqërinë tonë, që ka përjetojna me to, me bindje të kota, me imytë të kota, me shpresat të kota, të cilat nuk kanë të bojnë me fejën islame, as me dinin e madhë tonin islam, po për fatë keqë për atë syrë se shumë pak ledzojna edhe shumë pak hullumtojna, kemi mri në qasi deregje, qka mos me mujtë me dalu mo se qka është besimi, edhe kemi mri mo qasi deregje që me parashtru pytin, a mja bo për hajrë dikujna vitit ri, apo mës mja bo për hajrë vitin e ri. Kjo shumë pak një punë e vogël është, ma e madhe qka është, që kur tjetojsh me dikan, mi kalzu atina që Allah e është nja. Kulja ehle l'kitab, Allahu dhul gjelal në ka urnu në Kurani, ka thonë, thuju atinëve të cilët zonë bes në qitape, ha? Te alau, e jani, a përton, qka? Ella na'bu dhe illa Allah, që mos të adhërojnë a kërkan tjetër përvece, Allahu dhul gjelal. E masanej, nëse nuk dojnë ato me ardhen, apo nëse thojnë që ato jina ndrejt e ju një në shtrem, atërë mundi mi thonë, go, na pi bojna be, keq ato shka ju i logaritit të afërt, me evlat, e me gra, e me pasuni, e me kekajeta shka i kina, që nëse na jina në shtrem, Allah i na shtremoft, po nëse ju i një shtrem, ju Allahu dhul gjelal ju shtremoft. E lusë Allahu dhul gjelal, që Allahu me na drejtu ka hajri dhe ka e mira, me na bo pi atinve shka Allahu në zojna besë, me na bo për atinve që kur na vinë sprovat, bështetimi në Allah dhul gjelal.
Me na bo pe atinve që kur na vinë të mirat me falderu Allahu dhu gjelal. Me na bo pe atinve që kur të therë mi kurban me therë nemën të Allahu dhu gjelal. Me na bo pe atinve që ka kemi siguri në për shtëpite tona e me na largu pe i sehirbazve dhe pe i njerëzve të cilët mbjellin jo besim në për zemra tona. Lusë Allahu dhu gjelal me na ishnosh shpirta tona dhe besime tona. E kulu kauli hadha wa stakfirullahi li wa lakum wa akhiru davana en ilhamdulillahi rabbil alemin.